Presidenti historik i Kosovës, Ibrahim Rugova, ka bërë rukëtimin e fundit nga tirana në Prishtin në përmjetë rrugës së kompit që a i kështë ndëruar si bashkimi natyror të Shqipëris. Lideri shpirtëror i Shqiptarve të Kosovës është përjetësuar në një shtatore të bronz me një lartësi 4.2 meter. Idea e kësa e vepre madhështore ka dal nga studio e skluptorit Julian Mucolari dhe është realizuar në fonderin e veprave të artit. Një prej realizuesve, Agim Dishaj, i cilin në jetën e tij numëron 10 tra të tilla, thotë se Ibrahim Rugova në shtator është punuar me dashuri. Është gati pa zakont që një vepër e tillë të përfundonte brenda 15 ditëve. U realizon në një kohë të tepër të shkurtër, ka rekord e gjithë puna 15 ditë. Jam përdor dy teknika, që duhet patjetër ta themi, teknika e dyllit, pra klasike e vjetra edhe teknika e dheut. Pra punon dy grupe që u realizon në kohë. Kjo është 4 20, si figurë, e këthyrë në bronzë, peshon afër një tonë. Në këtë shtator janë menduar të gjitha detajet. Doktor Ibrahim Rugova është në hapin e hedhur, dorën e majtë të përthyër, shallin e herë simbolik. Në fakt, kjo është imanjë ti për miliona shqiptarë. Pa duke pas për që është një vejë, për që të qëndrojë mes Prishtinës, dhe është nga figuat më mira, më, të më, më, më historike për komin e Kosovës, popin e Kosovës, kjo figur do edhe qik dashuri në kuptimin e nga në edhe emocionët që nga kryoj edhe si pun, nga mërën që ne këtë vebër të realizim në kohë. A do meni që autori ka ka momentin më solem të ati, mendimin, hecjen, një vur shteti. Vetëm një orë në ndanë nga rukëtimi shtatorës për në Kosovë. Ajo do të qëndroj në shishën e pavarsis që më panë po jemë në Ibrahim Rukovës, ku do të admirohet nga shqiptarët e Kosovës. E ndërsa ne i themi lamë të mirë kësa i shtatorej, pas pakorësh, figure do të qëndroj krenare në sheshin për parlamentit dhe presidencës.